Përshëndetje shikues të nderuar. Komunën e Sundernit sot e ka vizituar një delegacion nga komuna e Malisheves. Pjestarët e delegacionit të komunës e Malisheves kanë zhvilluar biseda reciproke me pjestarët përkatës të komunës së Sundernit. Për më shumë, juftoj të ndiqni kronikën në vijim. Në qytetin Sundern, për vizitë zyrtare ka qëndruar një delegacion i komunës së Malisheves në krye me Ragip Begajin. Gjatë vizitës ata i priti krye bashkiaku i Sundernit Detlef Lenz dhe përfaqësues të institucioneve arsimore kulturore komunale. Delegacionin nga Malisheva ka vizituar edhe klubin shqiptar Dy Korriku, ku kanë këmbyer biseda lidhur me shqiptarët që punojnë e jetojnë në Sundern me rrethin. Delegacionin nga Malisheva është pritur në një takim të veçantë nga krye bashkiaku zotriu Detlef Lenz, si dhe personalitete gjermane nga Sunderni dhe Meshedeja. U bisedua për bashkëpunim të mëtejshëm dhe për themelimin e marrëdhënieve të mira ndërmjet Sundernit dhe komunës e Malisheves. Delegacionin nga Malisheva mori pjesë në ceremonin lamtëmirëse të krye bashkiaku Detlef Lenz, ku ishin të pranishëm edhe një numër i komunitetit shqiptar në Sundern dhe rrethin. Për realizimin e takimit, kontribut të veçantë ka dhënë Asociacioni Shqiptarve në Sundern, drejtuar nga Fadil Bityqi, i cili në emër të klubit Dy Korriku në shenjë mirënjohje në fund të detyrës krye bashkiakut Lenz i ka dhuruar një buqet me lule. Zotri Lenz ka theksuar punën e realizuar dhe planet që kanë mbetur për të ardhmen. Also, es hat einen aktiven Austausch gegeben von Wissen. Wir waren also dort in Malisheva als Beispiel und haben dort mit Ingenieuren die Wasserver- und Entsorgung uns angesehen und versucht, Hilfestellungen zu geben. Es gibt einen regen Austausch der Behörden, heute noch wieder im Bereich Bildung, Kultur, dass wir dort auch intensiver zusammenarbeiten. Es gibt noch viele Felder, wo wir noch mehr machen können, nach meinem Dafürhalten, von Verwaltungsaustausch über konkrete Projekte auch, die man vielleicht mal angehen könnte. Die Partnerschaft ist ja noch nicht sehr alt, sie ist im Aufbau, aber ich halte da sehr viel von und ich glaube, da ist noch viel möglich. Lidhur me veçantinë bashkëpunimit ndërmjet shqiptarëve dhe komunës së Sundernit, zotri Lenz ka theksuar. Es gibt einen sehr intensiven Austausch. Wir haben fantastische Veranstaltungen gehabt. Ich erinnere an die Übergabe der Statue Mutter Teresa hier direkt in der Innenstadt an der Johanneskirche. Wir haben Delegationsbesuche gemacht. Es war sowohl Delegation hier in Sundern als auch wir im Kosovo und haben uns dort entsprechend umgesehen. Es gibt eine vielfältige kulturelle Zusammenarbeit bei den Feiertagen der Staaten. Treffen wir uns regelmäßig zum Austausch, zum kulturellen Austausch. Ich glaube, das ist eine vorbildliche Zusammenarbeit, die wir dort haben, und das ist gelebte Integration. Was soll jetzt machen, Ex-Bürgermeister von Sundern? Ich selbst, ich werde mich beruflich neu orientieren, das ist auch schon alles geklärt, aber das werden wir zu gegebener Zeit dann öffentlich machen. Ich werde keine Langeweile haben und ich werde auch nicht in Pension gehen und die Hände in den Schoß legen, das kann ich nämlich nicht. Ich bin auch erst 49 und habe noch genug Power, um was anderes zu machen. Lidhur me bashkëpunimin me asociacionet e qytetarëve të huaj në Sundern, zotri Wolf është shprehur. Das Verhältnis in Sundern der Bürgerinnen und Bürger zu den ausländischen Menschen ist geprägt von großem Respekt und Anerkennung. Besonders die Zusammenarbeit mit dem albanischen Verein in Sundern ist gekennzeichnet von hoher Anerkennung. Wir haben dort viele Freunde und die Integration der Menschen in Sundern ist großartig. Ich freue mich, dass die Bürgerinnen und Bürger in Sundern und die Menschen aus dem Kosovo in so großer
Anerkennung zusammenleben. Können Sie uns sagen, Unterschied des Generation, wenn es gekommen von Kosovo in 1992 und genau neue Generation, die ist hier geboren und in Schule gegangen? Ja. Diejenigen, die 1992 gekommen sind, sie wollten sich integrieren, sie wollten Arbeit finden. Wir haben dabei geholfen und sie haben selbst großen Einsatz gezeigt. Und wir brauchten die Menschen in unseren Industriebetrieben. Die zweite Generation in den Schulen hat sich bewährt, hat gezeigt, was sie hier leisten können. Und wir wollen auch weiter die Flüchtlinge, die jetzt da sind, aufnehmen, die aus ihrer Heimat fliehen müssen, aus religiösen, politischen oder anderen Gründen. Sundern ist eine weltoffene Stadt und da bin ich froh drüber. Sa i përket qëllimit dhe rëndësisë së vizitës i pari i Malisheves ka theksuar. Me ftesën e shoqatës edhe të komunës Gjendjerit ndeshëm për një vizitë në komunën e Gjendjerit dhe sinqerisht për thamë se isha shumë i kënaqur për të arritur atë njerëzve tonë edhe për barazinë që gëzojnë shqiptarët këtu. Jashtë zakonisht impresionuar me gjenin e tyre dhe përbesoj se edhe i falendruva publikisht për fasus të komunës Gjendjerit për kushtet që jo kanë kriju qytetarëve tonë për një jetë përbashkët me ta së bashku. Besoj se ju kanë kriju kusht edhe për shkollim edhe për përcim të matutjeshëm edhe shteti gjerman për dhe ky qytet shihet se ka boshën për njerëzitore dhe jam shumë mirë njerëz. Cilat janë rezultatet nga ky takim që ju zhvilluat sot me përfaqësues të komunës? Ne po presim nga ata në tarmë. Ne po presim me bashkëpunimet me të, kemi premtimet e tyre se ata do na vizitojnë neve. Edhe më konkret përmes shoqatës do të kemi oferta konkrete tyre, kemi dëshirë bashkëpunim, sidomos lëmin e arsimit, lëmin e tjera. Ishëm në kontakt edhe me drejtorin e arsimit, sa të bëjmë biseda së bashku. Edhe e lam që në talmen të kontaktujem prapë për nevuja të në dhe për mundësit e bashkëpunimit më tem. Fadil Bytyqi kanonizua rezultatet e gjertanishme nga bashkëpunimi i Asociacionit Shqiptar Dykoriku dhe Komunës Zondërën. Komuna Zondërën ka vizitu Komunën Malisheves edhe Komuna Malisheves e ka vizitu një herë Zondërën, tash është hera dytë që vizitën Komendi Komunali Malisheves Komunën Zondërën, besoj që në talmen do të nëshkruhet një marveshje e partneritetit mes dy komunave. A ka planuar Komuna Zondërënit që të lidhë partneritet me Komunën Malisheves? Po, ka planuar me një mesazh që partneritetit duhet të funksionoj si projekt, jo vetëm sa përsyje fase me mitë në letë, po do të ketë bashkëpunim dërsjel, do të ketë vizita në dërsjel, atë bashkëpunimin në qashtë në gjitha lamit që i ka nevoj për Komuna Malisheves, ketë një bashkëpunim dërsjel. Zotri Bytyqi, para disa viteve, këtu në Sundern, në kuadrët e aktivitetit të Asociacionit Shqiptar dhe në bashkëpunim me përfaqësues të komunës Sundernit, është vënë shtatorja e nënës Terezë para kishës së qytetit. Si vlerësojnë qytetarët gjerman, por edhe qytetarët tjerë, figurën dhe personalitetin e nënës Terezë? Unë mendoj si ne patëm edhe një bisedë me kryetarin aktual komunës, aty para shtatorit Nën Terezës, a unë shta jam shumë krenar, ndihem krenar, tha si shtatorit Nën Terezës gëzën një autoritet, një respekt veçan nga qytetarët gjerman, por dhe tjertë. Përgjegjës i tarsimor kanë biseduar lidhur me nivelin dhe profilet tarsimore. Po në vazhdim të takimeve që patëm në komunën e Zundenit, ne u takuam edhe me drejtorin e drejtërisë parësim të kësaj komunës dhe unë jam reciprokisht njëri me çështjet e procesit zhvillimit të arsimit si në Zunden ashtu edhe në komunën tonë, gjithashtu edhe për nevojat që ka komuna jonë rreth ndihmës për procesin e zhvillimit të arsimit dhe nevojat që i ka komuna jonë. Gjithashtu unë jam edhe me nivellet e shkollimit, statistikat e numrit të nxënësve në të dy komunat, gjithashtu edhe me cilësinë në arsim dhe zhvillimin e matutjeshëm të procesit arsimor në komunën tonë, njëkohësisht edhe në komunën e Zundenit. Zotri Thaçi, komuna Malisheves është një komunë jo e zhvilluar.
Çfarë drejtimesh kanë marrë më shumë nxënësit, respektive çfarë drejtimesh mund të kryjnë nxënësit gjeneratat e reja në komunën e Malisheves? Në komunën e Malisheves përveç shkollimit filluar të mesëm të ulët, është janë edhe tri shkollat të mesme të larta. Në dy nga ato janë profesionale, ndërsa një është në gjimnaz. Interesimi i nxënësve është më i madh në shkollimin në gjimnaz, shkaku i asaj që të zhvillojnë të vazhdojnë procesin e studimeve. Dhe sot dy shkollat mesme profesionale kemi një numër më të vogël. Faktikisht shkollat mesme profesionale janë të përgatitura profesionet përkohëse për tregun e punës, por fatkeqësisht në Kosovë, edhe në komunën tonë, tregu i punës nuk ekziston. Zotri Thaçi, ju përmendet disa profesione, do të thotë arsimore, disa profile arsimore që janë të rëndësishme për profesorë. Mirë, por sa mund të zhvillojnë praktikë, ku mund të zhvillojnë praktikë në nxënësit që ndjekin mësimin në ato vatra arsimore? Po kryesisht nxënësit e komunës tonë në praktikë në zhvillojnë ata të profileve të administratës, zakonisht në administratët komunale, ndërsa ato të profileve ekonomike ose profesioneve që kanë zbatim në biznese, zakonisht ati e bojnë edhe praktikat. Faktikisht kemi marrëveshje edhe me bizneset e komunës sonë që praktikat e zhvillohet edhe tek ta. Për rezultatin dhe qëllimin e takimit, Zonja Krasniqi theksoi. Po, ne sot e kishim një takim bashkë me antarë tjerë të delegacionit të komunës Son, me zyrtarë të komunës së Sundernit, ndërta ishte dhe drejtori për arsim, rini dhe familje, me cilin biseduam rreth organizimit që ata e kanë këtu në komunën e tyre dhe sigurisht na e bëm një prezantim të aktivitetit tonë në komunën tonë dhe pas një bisede konstruktive që e kishim me ta, besoj dhe morëm premtimin prej tyre që ky bashkëpunim që ka filluar më herët në mes të komunave tona, komunës së Malisheves dhe komunës së Sundernit, do të vazhdojë edhe në të ardhmen dhe besoj shumë që në kuadër të këtyre bashkëpunimeve që do të vazhdojnë në të ardhmen, morëm premtimin që do të kemi bashkëpunim edhe në sektorin e rinisë, kulturës apo sportit, sepse këto janë edhe fusha ku letë mund të lindin ura lidhse dhe bashkëpunime në mes të vendeve dhe komunave përkatëse. Zonja Krasniqi, a jeni përcaktuar ju se në cilat fusha konkrete mund të bëhet një bashkëpunim në të ardhmen? Po, na e kemi edhe shoqatën Dy Korriku që vepron këtu në Sundern, shoqatën e shqiptarëve dhe bashkëpunimi në sektorin e kulturës veç është ekzistues dhe besoj që do të kemi aktivitete konkrete me shoqatën që do të lidhin këto dy komuna. Zotri Bityqi, edhe ju jeni në kuadër të delegacionit të komunës së Malisheves që vizituat dhe pat takime me përfaqësues të komunës së Sundernit. Si i vlerësoni ju këto takime? Çfarë mund të pritet komuna Malisheves nga këto takime në të ardhmen? Po, komuna Malisheves ka 4 vite që ka nisë bashkëpunimin me komunën e Sundernit të në Gjermani, kanë bashkëpunim të ndërsjell, kanë qenë delegacioni komunës Malisheves herën e parë, kanë qenë të në vitin 2013, pas kryetarit komunës kanë qenë edhe nën kryetari, kanë qenë edhe disa nga drejtarët, por ka qenë edhe drejtori i njësisë operative të ujësielësit rajonal, në mënyrë që të kenë nivellet bashkëpunimit në fushat të ndryshme, se cili në sektorat përkatës, dhe prej atëherë ka është intensifiku bashkëpunimi me këto dy komuna, kështu që edhe delegacioni i komunës së Sundernit me kryetarin e deri tashëm, që është endën detyrë, ka vizitu komunën e Malisheves në vitin 2013 me një delegacion po ashtu, ku ka pasur përbërje dhe përfaqësues të ujësielësit edhe të kompanive rajonale të tjera që funksionojnë në këtë komunë, që për nga numri banorëve është shumë më i vogël se komuna Malisheves, por ka një zhvillim shumë të fuqishëm ekonomik, ka një pamje krejtësisht tjetër nga komuna Malisheves, që ka dy fishin e numrit banorëve, dhe unë kam përshtypjet shumë të mira të organizimit të shqiptarve
për shkak se vetë organizimi shqiptarëve këtu i mërgjimtarëve tan, bashkëdhëtarëve tan, ka bërë që të lidhen marrëveshje bashkëpunimi mes këtyre dy komunave dhe tash vizitat janë ndarsjella dhe po në këtë vizitë që shoqërova delegacionin e komunës Malisheves, kryetarin tashëm Zotri Begën, po se edhe ky është i gatshëm të këtë bashkëpunim edhe më të mirë, të shtoj bashkëpunimin, po natyrisht edhe të prezantojnë ide, programe të fushave lëmive të ndryshme, po saqërisht sot kishim të panim me një pjesëmarrje në takimin përmbyllës apo në finalizimin e detyrës së kryetarit të deritashëm të komunës. Vlen për të theksuar se gjatë vitit 2013, një delegacion i qytetit Zondrën kishte vizituar disa qytete në Republikën e Kosovës, ku përse afërmi që njohur me sferat e nevojshme për bashkëpunim të drejtë për drejtë. Në të ardhmen, është premtuar nga përgjegjësit e Zondrrit se do të vazhdojnë këmbimin e përvojave në urbanizëm, në arsim, kulturë e sfera të tjera. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra që kam përgatitur për këtë edicion. Javën e ardhshme ju sjell tema të reja. Deri atëherë, miru pafshim dhe mirëmbeqje.